Si mund të mbajmë rrobat gjithmonë të bardha pa përdorur klor? Të mbash ngjyrën e bardhë tek rrobat zakonisht përfshin përdorimin e ilaçeve që shiten nëpër dyqane, veçanërisht ato që përmbajnë zbardhues dhe pretendojnë të jenë zgjidhja më e mirë për rikuperimin e ngjyrës së bardhë në rrobat tona. E vërteta është se këto produkte e bëjnë mjaft mirë punën e tyre. Duhet ta pranojmë dhe mund të jetë mënyra më e lehtë për të zbardhur rrobat. Por kimikatet që ato përmbajnë nuk janë as pak të shëndetshme dhe gjithashtu mund të dëmtojnë edhe mjedisin. Ne po ju listojmë disa nga truket për të pastruar rrobat dhe për t'i zbardhur ato në një mënyrë më miqësore me mjedisin, duke përdorur produkte natyrore. Edhe që mund t'i mbani në shtëpi për të hequr qafe, njollat e rrobave dhe për të rimarë tonin original të bardhë. E si mund t'i zbardhim rrobat e bardha? Duke përdorur uthullën e bardhë. Përveç së qenit një produkt i dobishëm për të hequr njollat dhe papastërtitë, uthulla e bardhë është shumë e mirë në pëlhura dhe ndihmon të zbusim ato natyrshëm. Bikarbonati i sapunit. Kur një veshje e bardhë merr një ngjyrë si të verdhë, kjo nuk shkaktohet vetëm si pasojë e njollave të djersës në pjesën e sqetullave, por edhe prej faktorëve të tjerë. Në të tilla raste veshja duhet trajtuar me bikarbonat sapuni. Mjafton të aplikoni bikarbonati në pjesën e zverdhur, përpara se ta kaloni atë në lavatriçe. Mos harroni se për pastërti të akullt nevojiten temperaturat e larta. Lëngu i limonit. Shtoni lëngun e 2 kokrave limoni dhe 2 lukë kripë gjelle gjatë larjes së rrobave dhe do të shikoni që në përfundim ato do të jenë dukshëm më të bardha. Peroksid hidrogeni është një produkt i shkëlqyeshëm për kujdesin e veshjeve të bardha, sepse nuk përmban klor. Hidh 1/2 e filxhanit me 3% peroksid hidrogeni në detergjentin tuaj normal. Gjithashtu mund ta hidhni këtë lëng edhe direkt në njoll. Këshilla për mbajtjen e rrobave të bardha. Veshjet e bardha kërkojnë kujdes të veçantë për t'i mbajtur në gjendje të mirë dhe me një ngjyrë të ndritshme. Nëse ngjyra juaj e preferuar është ngjyra e bardhë, kur bëhet fjalë për rrobat që vishni, kushtojini vëmendje këtyre këshillave. Kushtojini vëmendje ujit që lani rrobat tuaja, sepse nëse nuk është plotësisht i pastër, mund të kontribuojë në një ngjyrë të verdhë në rrobat tuaja që sapo keni larë. Për të shmangur ngjyrosjen e veshjeve të bardha, sigurohuni që të mos aplikoni parfume, deodorant apo produkte të tjera që vinë në kontakt me pëlhurën. Zakonisht këto përfundojnë duke shkaktuar njolla të verdha në veshje. Përpiquni që t'i thani rrobat tuaja të bardha në rrezet e diellit, sepse rrezet ultraviolet i ndihmojnë rrobat tuaja të qëndrojnë të bardha dhe të shëndritshme.